Partia Demokratike e Kosovës e ka qëndrimin e qartë, qoftë për propozimin për votimin e fshehtë, qoftë për kandidaten për kryetare të Kuvendit, zonjën Albulena Haxhiu. Ajo çka dua të them sot është që më vjen shumë keq që Albulena Haxhiu nuk ka mësu asgjë nga përvoja e saj në politikë. Unë kam menduar që pas eksperiencës së saj me gazin lotsjellës, Albulena Haxhiu kurrë më në jetën e saj nuk do të lejojë që të keqpërdoret nga shefi i partisë ose kushdo qoftë tjetër. Albin Kurti edhe kësaj radhe, si në rastin e gazit lotsjellës, Albulena Haxhiun po e përdor si armë kundër shtetit të Kosovës. Prandaj kjo është e pafalshme, sepse Albulena Haxhiu po jep shembullin më të keq të aktivistes, shembullin më të keq të politikanës dhe shembullin më të keq të gruas shqiptare. Faleminderit. Kaq kisha. Po, vetëm një pyetje, po, nëse ki mundësi, VV-ja thotë që është kandidatja më e votuar. Tani mua nuk më intereson fare çka thotë Lëvizja Vetëvendosje, ju media duhet të merrni edhe ju mësimin e juaj, sepse kemi zënë vendin e 99 për lirinë e medias dhe është mirë që të paktën deklaratat e tyre shoveniste të mos na i sillnin ndër hundë. Nuk ka asnjë arsyetim dhe asnjë justifikim për bllokimin e Kuvendit. Është turp dhe është e pafalshme që Lëvizja Vetëvendosje duke e përdorur Albulena Haxhiun po punon në kurriz të popullit, thjesht në dam të popullit. Prandaj kjo është e pafalshme dhe është bë e padurueshme. Unë mendoj që edhe ju duhet jeni, ne kemi votu kundër zotëri disa herë dhe nuk do të bi më prej as viktimë e lojës së Lëvizjes Vetëvendosje. Faleminderit shumë. Ata po thonë që nuk Besoj që po thash edhe një herë mu s'më intereson çka thonë ata, zot. Ato janë mes vetes po falni përmes mediave. Mu nuk më intereson çka thonë ata. Mu më intereson shteti i Kosovës. Ata të cilët nuk e kanë vendos asnjë guri, qoftë në themelin e lirisë, qoftë në shtet ndërtim, nuk e kanë asnjë të drejtë që të vazhdojnë të shkatrojnë shtetin e Kosovës. Faleminderit.